ajri të shëndet, nga zëllon e ëmbëlson gjithçka kudo që frynë. Qyteti është i ndërtuar mbi një mal dhe nga ana jugut, duke ju afruar fushës, laget nga përroi i Kirit. Banorët janë një koqirë dhe punëtorë. I gjithë bregu i lumit është kthyer në kopshtie të rregullta. Muret e lartë, kullat, shtigjet e thepistura, edhe sot mbrojnë këtë vend banim të hershëm. Gjylet e gurta, që janë gjetur në vazhdimësi për gjatë të gjithë territorit, dëshmojnë sulmet e një pasnjëshme që janë bërë për ta zotruar. Sot duket një vend i braktisur, por në fakt, nuk është i tillë. Këtu, mes këtyre rrugicave të gurta, dikur jetëzonte një qendër e rëndësishme dhe ndër më të mëdhat e mesjetës shqiptare. Drishti ka qenë dikur një qytet i vërtet, madje për të cilin janë zhvilluar edhe betejat të ashpra. Pikërish këtu, na shfaqet për herë të parë në mënyrë të dokumentuar emërtimi shqiptar. Aq e rëndësishme ishte kjo qendër sa qeverisej me statute dhe kishte një popullsi të konsiderueshme. Pra siç mund ta kuptoni, kemi të bëjmë me një vend banim të jashtëzakonshëm. Megjithatë, ky vend banim ju siguroi një jetë shumë pak. Drishti nuk ndodhet më shumë se 13 apo 14 kilometra nga qyteti i Shkodrës. Sot këtu jetojnë vetëm pak familje dhe shumica e shtëpive, siç mund të dallohet, janë braktisur. Qyteti i dikurshëm, Drivastumi, shtrihej në një hapësirë aq të madhe, sa përmbyllte me mure mbrojtës, jo vetëm fshatin e sotëm, por edhe pjesë të kodrave përreth. Te Drishti dokumenta delsi peshkopat në shekullin 9 në listat peshkopale. Por ka shumë gjasa që qyteti të ketë qenë i ndërtuar më përpara. Vetë fakti që u bë si një nga peshkopatat kryesore të arkipeshkëvisë së Tivarit, që u krijua më vonë arkipeshkëvia e Tivarit, tregon që kjo ka qenë një qendër urbane e zhvilluar. Ka dhe shenja të cilat tregojnë që mundet qyteti të jetë lidhur me një periudhë më të hershme, lindja e qytetit. Tani monedat janë pak të dëmtuara, është e vështirë për t'i përcaktuar si ko. Megjithatë, disa nga ato qëndrojnë brenda periudhës. Kjo, me sa duket një monedë e shekullit 13. Kjo që kam unë në dorë, që i themin e kupac. Profesor Skënder Muçaj analizon një pjesë të monedave të gjetura nga banorët e fshatit Drisht. Janë mjaft të tilla, që i përkasin periudhave të ndryshme. Fakti që në shekullin e 9, Drishti shfaqet si një peshkopat, është dëshmi e qartë se zhvillimi i qendrës qytetare është i mëhershëm. Kjo dëshmohet edhe nga gjetit e këtushme. Tani, në ato materiale që pam, thashë më e hershmet, i bie që po të ishte kjo, o antikiti divon, do të gjysma 2 të shekullit 6, ose të ishte shekullit 12. Gërmimet e pakta të kryera këtu, kanë zirë në dritë edhe qeramik, që lidhet qartazi me vend banimet i lire. Dukshëm, në këtë qendër janë vendosur edhe romakët, të cilët me sa duket, kanë dashur në këtë mënyrë ta kenë më të lehtë sulmin ndaj Shkodrës. Ka faktikisht dy teza, është teza e themelimit të kësaj qendre, po thëmë, në poba qytet nga Ilirët, që të kanë shekullit dytë, dhe ose dhe në shekullin e parë para Erson, para Krishtit, më thënë. Ashtë dhe një tez tjetër që
flitet sikur e kanë themeluar rëmakët nga shekulli I parë në shekullin e dytë. Pra, gjithsesi takon në periudhën e antikitetit. Qyteti ka kaluar për gjatë pushtimeve të një pasnjëshme, deri në shkatrimin e ti. Të gjithë donin të azotronin qytetin e Drishtit për shkak të pozitës së ti strategjike. Por le të shohim më në detaje të gjitha etapat që ka kaluar ky qytet dhe përmes të cilave u ngrit historia e ti. Drishti ka qenë një sundim nën sundimin Bizantin për shumë kohë, derisa në fillim të shekullit 13, në vitet e para të shekullit 13, Drishti, ashtu si shumë qendra të tjera, si Ulqini, si Tivari, si Shkodra, si Shasi, apo në Kosovë, si Prizreni, si zona e Pologut, u pushtuan nga Stefan Nemanja, që ishte zhupan i madh i Serbisë. Është një periudhë kjo e pushtimit sërb, shoqërohet edhe me shkatërime të mëdha. Në fillim të shekullit 14, për shembull, Drishti figuron midis disa qytete të tjera të cilat ishin shkatëruar nga themelet, thuhet në dokumenta. Në mesin e shekullit të 14, diku në vitin 1360, në këto territore rreth Shkodrës rritet pushteti I një familje të fuqishme arbërore, Balshajve. Ata I shtrinë zotrimet nga zona e Budvas, ku ndodhej kështjella e tyre, në Tivar, Ulqin, Shas, Shkodrë e Lezhë, Danjë e Drisht, e më pas në Kosovë, e deri në Berat e Vlorë, në jug të vendit. Dhe nga kjo periudhë e zotrimit Balshajve, ne kemi situash edhe të dhëna shumë interesante, si që ka qenë edhe guri, me stemën e familjes Balsha, I cili u gjedh nga Teodoripe në fillim të shekullit 20, sot nuk është, po për fat mirë kemi një foto shumë të mirë të këtij guri. Është stema që e cila përfaqësohet nga tre yje dhe nga poshtë yjeve është shkronja B. Tre yjet ishin tre vlezërit Balsha, Strazimir Balsha, Gjergj Balsha dhe Balsha I dytë, që ishin tre vëllezër që qeverisnin së bashku. Pas vdekjes së tre vëllezërve Balshaj, pasuesit nuk ishin në gjendje ta ruanin këtë sundim të gjerë të familjes arbërore. Nën sulmet e para të ushtrive osmane, qyteti u dorëzua venecianëve. Në 1396, Drishti ashtu si Shkodra, ra pikërisht nën pushtimin e tyre. E kur venecianët e marrin qytetin në mars të vitit 1396, përmenën aty që do të respektojmë statuta vetera, statutet e vjetra të qytetit. Këtu bëhet fjalë për ligje që ka pas qyteti, për administrimin e ti. Ku janë këto tekste? Këto tekste janë të panjoftë në përne, sepse nuk I kena. Nuk duhen ngatruar statutet e qytetit me ato kishtare të Drishtit. Këto të fundit janë zbuluar nga Alban Rogu Milan Shuflaj në vitin 1927. Drishti bënte pjesë në këtë gjini qytetesh, po themi, të organizuara si komuna. Qytete komuna që lindë më së pari në Italinë fqinje, që ishte niveli më I lartë I organizimit qytetar. Organizimit autonom. Pra qytetet që ishin autonome të pavarura, kishin këtë organizim komunal. Pra Drishti kishte institucionet e veta, këshillin e madhe të vogël, njëjt si shkan sot shumë vende, parlament e senat. Funksiononi gjithashtu, zyrat e komandantit ushtarak, notere gjyqtar, të cilës zgjidheshin njëherë në vit në katedralen e qytetit. Qëndrat më të mëdha funksiononin përmes statuteve të tilla, çka tregon se edhe Drishti renditej mes tyre. Ndërkohë janë gjetur statutet kishtare të Drishtit,
Pra Drishti ka pas kishën katedrale, ka pas shumë kisha dhe manastire tjerë, rreth e rrotull, brënda mureve dhe jashtë mureve, dhe ka pasur statute që regulonin jetën kishtare, jo vetëm në aspektin, po themi, teologjik, por dhe në aspektin organizimit dhe të marrëdhënieve të kishës me shoqërinë civile, apo jo. Fraza e pare këtyre statuteve, që janë statute kishtarë, fillon me një shprehje, do thosha, lapidare, që nuk ka asgjë më dobishme në këtë jetë, thot fraza e pare statuteve, se sa të qeverisesh me ligjë. Ekonomia e qytetit të Drishtit mbështetej tek prodhimi i verës, vaj të ullirit, lëkurve, drurit, fshikzave të mëndafshit e kështu me radhë në tokat përreth qytetit edhe të drithrave. Pra, përsa i përket ekonomisë së Drishtit, fol me përpara përmend me produktet që prodhohen në Drisht dhe që eksportoheshin, por Drishti ka pas edhe monellën e vet ose monellat e tij, dhe një nga këto monella është e gjetur tashmë. Aty sipër kësaj monellës është shtampuar me porta e Drishtit. Qyteti i Drishtit ishte i ndërtuar me shtëpi nga një katëshe deri në tre katëshe. Rrugët e shtruar me kaldrem, ne sot shohim kaldremin vet. Qyteti ishte i ndam në tri pjesë, pjesa e poshtme e qytetit që është kjo që kemi mrapa, pjesa e sipërme që ishte administrata e qytetit. Masanej është dhe kodra e Muzhilës, që ishte pjesa e qytetit ku ishte tregu. Qyteti prandaj në disa pjesë, ajo më e sipërmja, ku qëndronin garnizonet, administrata e lartë dhe komandanti i radhës, dhe pjesa e poshtme e qytetit. Në kohët më të vjetra, qendra ishte vendosur në një pllaj të afërt, por ajo u zhvendos gjitha në brëndësitë e mureve, pas sulmeve të mongolëve në mesin e shekullit të 13. Më parë tham se këtu është shfaqur ndër të parat herë në mënyrë të dokumentuar emërtimi shqiptar. Janë të dhëna vërtet shumë interesante, të cilat janë përmendur edhe nga albanologu i famshëm Milan Shuflaj. Kush ishte familja që e mbante këtë mbiemër dhe që kishte origjinë pikërisht nga ky vend, nga Drishti? Dhe është shumë domethënëse fakti që një klerik i nivelit të ulët, që kishte një emër shumë interesant, për edhe për historian të gjuhës, por edhe për historinë në përgjithësi, është familja, është kleriku Pal Andrea Skipudari. Pal Andrea Shqiptari, sipas dokumentave, në vitin 1366 ka jetuar në Drisht dhe vetëm në 1370 është larguar drejt Raguzës. Madje kur ai vdiq, gjithçka kishte e la për vendin e tij, në këtë qytet. Por ajo çka është më e rëndësishme, lidhet me mbiemrin Shqiptari. Sipas studiuesve, kjo tregon se emërtimi shqiptar është shumë më i hershëm nga sa mendohet e artikulohet. Nëse do t'i referohemi Shuflajt, nga kjo familje e ka origjinë edhe etnonimi shqiptar, Shqiptar Skepudar, Skipetar. Pra, emri shqiptar që ne përdorim sot, nëse do t'i referohen na Shuflajt, e ka origjinë nga familja Skepudar e Drishtit. Emri kësaj familjes nga Drishti shqiptar mund të tregoj që emri shqiptar që i përhapur atëherë përdore midis vet banorëve të vendit, kurse të huajt i njihnin me këtë emër që afirmuar në kohën e pushtimit gjatë romak, gati 5 shekullor romak, ishte afirmuar pikërisht kjo albanezi, albaneses në latinisht që ju jepi. Pra edhe pse në mesjet, shqiptarët botërisht njiheshin si arber, pasues të ilirve, emërtimi shqiptar ka ekzistuar, të paktën që prej shekullit të 14, kur shfaqet ky personazh i dokumentuar nga qyteti i Drishtit. Studimet në këtë pikë janë të shumta, por ato ende nuk kanë mundur të bashkohen në një qëndrim të vetëm. Bota në një si Albania, albanezi, emër që rënjën e ka tek fiset ilire. Në këtë pikë janë të gjithë dakord, por sa i takon lindjes dhe periudhës së përdorimit të emrit shqiptar, qëndrimet ndryshojnë. Cila është historia e familjes Shqiptari nga Drishti?
si e kanë marrë këtë mbiemër. Të dhënat na flasin për Pjetër Andrea Shqiptarin, deri në vitin 1392. Më pas, gjurmët humbin. Prisi, çdo mikrozonë, të mëse krajinë, krijoi atë klasat e saj, fisnikrinë e saj. Më thënë, fillimisht këto krijoheshin nga fisnik vendas, më thënë, të administratës, dhe pasaj filloni e zgjerohet qyteti. Fakt është se Drishti ka qenë jetuar nga familje të shumta fisnike, të cilat shfaqen dendur në dokumenta. Drishti është interesant se ka prodhuar në shumë familje fisnike me emër në historinë e Shqipërisë, në historinë e shekullit 14, 15, por dhe më tutje. Të tillë janë familjet për shembull e Angjëllorëve, njihet familja e Angjëllorëve, drishtane është familja Suma, e cila është me origjinë nga Drishti, pavarësisht se pinjollët sa ju vendosen dhe në Shkodër, familje të tjera si Prekali, për shembull që tregojnë dhe origjinën e kësaj familje diku nga gjithmonë nga zona e Dukagjinit, nga zona e Prekalit. Nga familja e Angjëllorëve të famshëm vjen edhe Pal Angjëlli, bashkëpunëtor i ngushtë i Gjergj Kastriotit. Duke u përmbajtur ke Angjëllorët, familja Angjëlli, personaliteti më i shquar, njihet as Pal Angjëlli, i cili arriti klerik i lartë, që arriti të bëhet edhe arkipeshkë i Durrësit, dhe mëtej u bë dhe këshilltar i Skënderbeut dhe diplomat, po themi ambasador i Skënderbeut, që bëri ndoqi një sër misione shumë të rëndësishme. Pal Angjëlli është organizatori i Kuvendit të Arbrit në vitin 1462 në zonën e Matit dhe shkruesi formulës së pagëzimit, dokumenti të parë të zbuluar deri më tani në gjuhën shqipe. Në dokumenta shfaqet familja tjetër e njohur e shpanëve, po kështu familja Ungri, Mazrekët e Merradh. Drishti ishte një qytet me fisnikëri të fuqishme e të zhvilluar, me shumë familje të cilat gëzonin pushtetin e tyre. Ndaj këtu, zbritën si pushtues nga romakët, serbët, tartarët, venecianët e Merradh shumë të tjerë, në periudhat të ndryshme. Të gjithë donin ta zotronin Drishtin. Shikoni pra se në sa duar ka kaluar qyteti i Drishtit. Ky vend që sot duket tërsisht i lënë mënjan, i bosht, i vetmuar, dikur synohi nga të gjitha fuqit më të mëdha të kohës. Madje këtu u duken edhe Kastriotët, nipi i Gjergjit, Hamzaj, i cili ndërmori edhe veprime ushtarake ndaj qytetit të Drishtit. Por si e përshkruajnë autorët e kohës? Hamzaj vendosi me gjithmend ta rrethonte qytetin e Drishtit. Ai mendoi se do ta kishte më të madhe lavdin, sikur të mund t'i dërgonte të Ungjit, pa pasur aprovimin e tij dhe pa ditur ende i asgjë për këtë gatitje, lajmin e një fitore i aq të shënuar. Këtë punë bani Hamzaj, nipi i tij. Po marr lejen e Skënderbeut. Po mirë po Hamzaj donte të bëjë diçka, një trimni, një heroizëm, dhe i afrohet Drishtit. Dhe nuk mund ta pushtoj Drishtin. Nga që nuk mundet me pushtu, fillon e pret ullit që ishin poshtë. Dhe pra t'i shkaktoj një dam ekonomik qytetit. Është periudha mes viteve 1427-1428, kur pas vdekjes së Lek Zaharis, qyteti i Danjës, në vaun e dejes së sotëm, ju larg Drishtit, i kaloi venecianëve.
Skënderbeu nuk mund ta pranonte këtë fakt. Ndaj nisi ajo që njihet si lufta kundër Republikës së Venedikut. Madje këta të fundit asë kohe paguanin shuma të konsiderueshme për këdo që do të vriste Gjergj Kastriotin. Teksa Skënderbeu rrethon të Danjën, në kraun tjetër, pa djenin e ti, Hamza Kastrioti sulmoi Drishtin, ku si shkruan Marin Barleti, humbi. Po, marrëdhëniet e Skënderbeut me venecianët i herë janë të mira, i herë janë të këqija, bile ka pas nga ana e Venedikut edhe përpjekje për me helmoj Skënderbeun ose me vra, ka pas edhe vrasës të pagum bile që donin që ta nisnin. Dokumentat veneciane dëshmojnë edhe për një person konkret, i cili mori për sipër në këmbim të një pagese të përjetshme për 100 dukatësh në vit, të vriste Gjergj Kastriotin. Senati, si shteksohet në veprën e historianit Edmond Malaj, e pranoj kërkesën, por ky plan më pas u la më njanë. Pikërisht në këtë periudhë të fortë armiqësie, mes Skënderbeut e Republikës së Venedikut, mendohet se ndodhi edhe sulmi Hamza Kastriotit mbi Drishtin. Burimet që gurgullojnë nga çdo anë dhe kodrinat e vendosura si me dorë njeriu zbukurojnë fushën. Ajri tërshëndet nga zëllone ëmbëlson gjithçka kudo që fryn. Qyteti është i ndërtuar mbi një mal dhe nga ana e jugut, duke ju afruar fushës, laget nga porroi i Kirit. Rrethimi i mureve përmbyllet nga një vijë mëse 2000 hapash. Një kështjellë në majtë të malit, e fortë shumë nga natyra dhe puna e njeriut, e mbron qytetin që është larg nga shkodra 8000 hapa. Marin Barleti shkruan se kur Skënderbeu mësoi për këtë sulm të nipit të tij Hamzait mbi qytetin e Drishtit, u inatos aq shumë sa nisi ti bërtase ta bëj përgjegjës para mjaft prej prijësve të ushtrisë së tij. Hamzai, sipas Barletit, nuk nxorri zë, teksa zëmrimi i Skënderbeut u zbut vetëm pas ndërhyrjes së njerëzve të tij të afërt. Kohë më pas, nga Drishti do të vinin shumë prej bashkëpunëtorëve të tij, me së cilve si shteksua më parë, edhe Palëngjëlli, por edhe Pjetër Shpani, e mjaft të tjerë. Drishti është një qytet që identifikohet dëndur në dokumenta, por kështu nuk ndodh me pjesën arkeologjike. Nuk ekzagjeroj as pak kur them se në këtë pikë të dhënat mungojnë plotësisht, apo më mirë, për të qenë më të sakt, ato janë të pakta. Por cila është arsyeja? Përse Drishti ruan kaq shumë enigma? Kërkimet më të prekshme janë ato të vitit 2017 nga arkeologu Paulin Pushimaj, i cili ka bërë një punë të lavdërueshme për të qartësuar disa prej gjurmëve historike të këtij qyteti. Megjithatë, kjo është e pamjaftueshme, sa ko kërkohet një mbështetje e vërtet nga autoritetet përkatëse, të cilat deri më sot kanë fjetur. Në fakt të dhënat për Drishtin dhe gjenezën e tij janë më shumë fryti legjendave sesa objekteve të prekshme arkeologjike. Jo, në ana arkeologjike njihet se ka mure rrethuese. Me thënë ajo që duket në sipërfaqe është mure rrethuese, edhe për këto pak banesa që janë studiuar mirë, kurse kishat janë 6 deri tani të dokumentuara në brenda qytetit të 6 janë këtu edhe një që është jashtë 7, me thënë. Ato pak materiale që janë gjetur deri tani nuk janë të mjaftueshme për të thënë të plot një gjë të tillë. Pra, jo se shtrirën e shikojmë se janë mure rrethuese, por për të parë dhe zhvillimin e gjithë qytetit, si në shtrirën e plot të tij. Tani kur vjen tu shikon vetëm shkëmbi dhe pak muret, atë ajo që është pjesa më e mirë, që është pjesa e poshtme e qytetit, atë aty ka mundësi për të dhënë material më të mirë dhe për të bërë pasaj një datim më të sakt, më të plot. I ndërtuar në këtë formë mjaft interesante, me muret që lartësohen mes shkëmbinjve, për Drishtin, gjithmonë është thënë se përshkohet nga katakombe e daljes sekrete. Ka studiues që kanë djeni për to, por deri më sot,
nuk kanë pranuar të zbulojnë më shumë, si pasojë e rrezikut që mund të vijë nga kërkuesit ilegal të thesarve, të cilët edhe këtu nuk kanë munguar. Sa e vërtet është ekzistenca e tyre? Të dhënat nuk janë të pakta, por zbulimi publik i tyre mbetet ende pa përgjigje, një mister i vërtet. Shumë janë legjenda, por ama, të shohim. Qytetet mesjetare me 1000 probleme, të sulmuara nga qytete ndoshta rivale, nga armiqtë të jashtëm, kishin nevojë për kështu pasazhe sekrete, dhe sigurisht i ka pas edhe Drishti, por ama sot ku me i gjetë, nuk mund t'i gjejmë punë. Pra, pasazhet sekrete që lidhin kisha me kishat, shtëpit e mëllaja me shtëpit e mëllaja, pra, që lidhin kishat nga medaljet e qytetit sekrete, do t'i kitë pas edhe Drishti pa tjetër, por ama sot nuk i gjejmë punë. Por çfarë ndodhi me qytetin e Drishtit? Kur eshti se qëni një qëndër e zhvilluar? Si u këthyë e kjo qytet në një fshat, duke humbur rëndësin e ti disa shekullore? Në vitin 1478 afrohet edhe një herë ushtria Osmane dhe fillon e pushton zonat për rreth, sistemin mbrojtës të Shkodrës. Pushtohet Lezhë, pushtohet Zhabjaku në veri të qytetit, në veri të liçenit të Shkodrës, dhe me 2 shtator të vitit 1478 pushtohet edhe Drishti. Dhe ky pushtim i Drishtit solli edhe shkatërrimin e tij si qendër qytetare. Dhe aty përfundoi historia e Drishtit si qytet. Zgjati disa muaj rrëfimi i Drishtit dhe bile u kapën shumë rop, uzun shumë rop, damos të ishte kështjelari i asaj kohe, damos të ju put koka me njëherë, ishte venecian, dhe 300 nga burrat e Drishti që ishin luftetar u morën dhe u çunën para mureve të Shkodrës dhe u prej edhe atyre koka. Sipas të dhënave, pasi sulmi një pjesë mirë e banorëve u larguan nga qyteti dhe i mbeti thuajse bosh, relacionet kishtare të shekullit të 16 e të 17 flasin për një qendër të braktisur, por që ende kishte në këmbë një pjesë të madhe të ndërtimeve të tij. Pra Drishti u kthye në një qytet fantazm. Në dokumenta zbulohet se vendbanimi ka një ri më këmbje të brisht, kur këtu vendosen komandant të ushtrisë osmane, por të dhënat janë të pakta për të dëshmuar më shumë. Në Drisht qëndroi edhe Edi Durham. Madje ajo gjatë vizitës këtu la edhe një përshkrim të detajuar. Sigurisht mikes së shqiptarëve i bëri përshtypje mbi të gjitha, veç mikpritjes së banorëve të zonës edhe qyteti i vjetër, historia e tij. Ja se si e përshkruan Edi Durham në atë kohë qytetin e Drishtit, rënojat, dokumentat dhe të dhënat shumë interesante që ajo gjeti. Lart në një kodër që zotron hyrjen e luginës së Kirit, gjendej Drivasti, Drishti i sotëm. Në mes të rrugës, deri në majtë të kodrës, është ndërtuar fshati i ri, midis rënojave të shtëpive të vogla. Për në fshat kalohet në për një port me gurë të palatuar, në mbeturinat e një muri të vjetër. Që nga shekulli i 13, zotër të Drishtit ishin komnenët. Asgjë s'ka mbetur sot nga këto gjëra të vjetra, të pafat, të harruara, veç muri të jashtëm të kalas, me gurë të palatuare të palidhur me laç dhe disa pjesë ndërtesash. Her pasere gjenden monedha e relike të tjera, por banorët e Drishtit ruajnë me xhelozi që asnjë i huaj të mos bëj kërkime në atë vend që ata e quajnë si truallin e tyre. Edi Durham qëndroi në këtë shtëpi e cila sot është kthyer në një rënoj. Rrathët e saj dokumentojnë faktin se banorët nuk e harronin historinë e lashtë të këtij vendi. Për fat të keq në vepër, Edi Durham nuk sjell detaje se si pas braktisjes në këtë vend u rikthye jeta. Megjithatë kuptohet lehtësisht se qyteti i dikurshëm në fillimin e shekullit të 20 ishte thjesht një fshat i vogël. Banorët e Drishtit janë nikoqirë dhe punëtor. I gjithë bregu i lumit është kthyer në kopshtie të rregullta, plot me hauze të vogla ujë, prej të cilave ujin e shpërndajnë me lopata të mëdha prej druri dhe prodhimi çohet çdo javë në Shkodër. Kur u largova, plaka më përqafoi dhe të gjithë më lutën që të kthehesha përsëri. Sot Drishti ka mbetur vetëm një numër i vogël shtëpish, që mund të numrohen me gishtat e dorës.
banorët masivisht janë larguar, edhe pse këtu pa dyshim, mundësit janë të jashtëzakonshme. Mjafton të rrotullohesh për të kuptuar se sa histori rrjedh nga çdo rrugicë, nga çdo kthin, nga muret e vjetër e shkrepat ku flen shumë të panjohura. Disa vite më parë, në qendrën e Drishtit janë bërë punime, e po kështu është ngritur edhe ndërtesa për një muze, ende i paplotësuar. Aktualisht po punohet për të sjellë edhe rrugën. Drishti, qyteti dikurshëm, sot i kthyer në një fshat të braktisur, ende pret të shpluros të shkuarën e tij. Jeta ka qenë shumë e zhvilluar. Ka pas shumë banor. Shumë ndërtesa, krahi këtu. Flasim me këtë krahin, po dy portat shumë. Ka qenë jetë normale, e zhvilluar. Thesarën, thesarë qujë, gurin, thesarë qujë, gjanat e vjetra, klaqës nuk qujë thesarë, thesë me pare. Thesarë qujë vetëm gjanat e vjetra. Mund të ketë, nuk e diskutoj që mund të ketë. Edhe mund të ketë, shumë. Mund të ketë, po kërkimet arkeologjike mund të ikojnë, mund të atëzirin pa. Shumë, sepse këtu nuk është se janë bagërmime shumë. Thamë që mund të kenë thesare të pa zbulume, rënoja, plaka varësh, duhet të gërmohet, se zban, duhet të gërmohet mënyrë të organizume, me një investim të mirë, thamë që mund të nëzjarim histori të pa shkërume akoma. Këto turisti e mërë diqa, vjen këto, e shkulli vilë rushit, vetë, me dojtë vetë, ose i kokër fikë. Se zakonisht kura zetë vinë turistët, ta të hujtë se të venit vinë të nëherë, se rruga zbëkohet ku këto. Nuk e di pse e lanë tuf pa punu. Po se ka njështë për nësa me zbëllu diqa, si të pak të vinë turistët, të të kalzojt diqa ma shumë, se onë për ju kalzoj bëllë. Këtu ka nevoj për një mirë majtë të dorë të fortë të shtetit. Për një mirë majtë. Ka la shumë e harrume. Ka la autoktone. Ne duhet me rujtë ka la në tonë bashkë me shtetin. Na bashkë me shtetin. Që se shtetin na përka dhe na dojë njëmojmë shtetin. Po posë na përka i shtetin, asë kërëmë mundësi me njëmu vetin, asë shtetin. Një vend i tillë sigurisht meriton një tjetër vëmendje. Drishti është i gjithë i për të zbuluar. Rënojat e shumta, dokumentat, janë një dëshmi e fortë, por ka ende shumë pikpyetje të tjera të cilat presin një përgjigje. Ne sollëm një pjesës të Drishtit, një prej qyteteve më të rëndësishme të historisë sonë. Për Gjurmë Shqiptare nga Drishti, Marin Mema.